pyesja të uton, nëse do t'ishe sot e re, pra do ato rinin e hershme të ndën ato periudhën e idealeve, do t'a jeto e sot, qëfar do kishe bërë ti me atë shansë? Por për pare se të më këtesh të përgjigje, unë dua që të kemi fjalimin të 90 sekondësh edhe të shojmë se qëfar mesajji do të ndarë sot për ne, do të kemi pak publicitet dhe me njerë do të këthejmë sërish të këtema jo në rinis. Fjala është për të uton, të uta të luta, shkojmë në këndin e posaçëm Enkas, pikërisht për fjalimin. Ndrojmë pak temë në këtë moment, 90 sekundat janë për Teuta Doçin, për të ndjekur mesazhin e saj që ka zgjedhur për ne. Teuta Doçi. Unë mendova gjatë për të sjell një mesazh sensibilizues, sot me që tema ishte për rinin, dhe kishte shumë mesazhe që mund të jepeshin, por shumë janë dhe të konsumuara. Duke qënë se jemi afër fundit të javës dhe javën që kaloi pata dhe një udhtim në për Shqipëri, gjëja që më mbeti në mendje ishte numri i aksidenteve rrugore që bëheshin nga të rinjt. Shumë aksidente po bëhen edhe me kalimin e këtyre viteve dhe me kalimin e shpejtësisë dhe me kalimin e moshës, adrenalina që kanë në timon shkakton gjymtime dhe në humbje jete. Të gjithë të rinj duhet ta dinë që ngasja e një makine nuk është status, nuk është adrenalin, është kënaqësi e momentit, është nevojë për të kryer një punë, por dijeni që ju keni në dorë jetën tuaj, keni në dorë jetën e të tjerëve me cilët mund të shkaktoni dhe aksident, por keni në dorë edhe lumturinë e familjeve tuaja dhe të nënave tuaja. Prandaj, kujdes, kujdes se na dhimbseni deri në shpirt. Kaq aktual dhe kaq i nevojshëm, drejtuar sidomos të rinjve, sepse unë besoj që vlen për të gjithë, po janë të rinjtë ata që ndoshta marrin shumë zjarr. Kemi dëgjuar shpesh që ju thuhet të rinjve mesazhe, jo lexoni, jo shikoni, jo studioni, jo mësoni. Domethënë është mbushur me këto, por ky, domethënë kjo është një gjë që me të vërtetë më ka mua si nën, po dhe shumë të tjerë, ka filluar të bëhet shumë shqetësuese në rrugë. Për një pakujdesi të momentit, për një pakujdesi, humbet, mbesin të gjymtuar, mbesin invalid, humbet jeta, prishet jeta, do me thënë, për çfarë, për pakujdes. Prandaj, për një kapriço të rrugës. Është e vërtetë. Unë që parë, falenderit shumë, doja vetëm të ndërhyja nga çfarë tha. Kur tha për vajza që pati dëshirën se duat a lidh me për kompjuterin, shkencat kompjuterike, dëgjo, unë kam baruar, kam qënë studenta në fakultet në 1982-shen, dhe sigurisht që në atë vit në fakultet ekonomik në mësonim edhe kompjuterin, me profesorët e asaj kohe, dhe e kemi parë kompjuterin kë shkencat e natyrës vetëm si kuti. Do me thënë, si kuti, shkuam njerë të vizitonim dhe pastaj gjithë shka kemi mësuar teorikisht dhe të them të drejton, unë s'kam kuptuar asgjë. Do me thënë, mekanikisht mësoja të gjëra, po se si duhet të veproj, nuk e provuam kur, nuk shtypëm kur as një tast. Mos harro se gjithë brezin, në bas 90-s, ne u bëm ekonomistët e parë, financierët e parë, të firmave, që kështu ishim një brez që nga pa kaluam në një sistem tjetër që filluam të mësonim në mënyrë autodidakte dhe kompjuterin, edhe gjithë shka tjetër që këshu, mendoj që po të ishim edhe ne në këtë ko, do ishim si këta sot, sepse në fundit koha është ajo që ndryshon, nuk ndryshon njerëzit, pra nuk mund të themi shiko se ne në kohën tonë ishim më të mirë, se ne ishim më kështu, dhe sot ne do bërim, jo, ne do bërim njësoj si këta, e sigur të fare, por vetëm një gjë që këtë i di, për faleminderit universitetit asaj kohë që na pregatiti, që ne ta bënim këtë hap të ndryshimit, pa lodhi dhe pa nëjë stres shumë të madhë, dhe më thënë e bëm ka përcimin, edhe jemi këtu ku jemi tani.